Erdi për plazh në Durrës, pushuesit nga Zvicra I grabisin makinën luksoze dhe mira franga. Policia e Durrësit ka vënë në pranga tre persona të cilët akuzohen se në kërcënimin e armës I kanë grabitur automjetin luksoz dhe 6.000 franga, një shtetasi me banim në Zvicër I cili kishte ardhur për pushime në Durrës. Kastriot Ramazani, Hamid Skuqi dhe Gazmen Doçi janë vënë në pranga pasi në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë grabitur pushuesin. Gjatë operacionit, shërbimet e policisë kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale automjetin e shtetasit BF, si dhe popunohet për gjetjen e shumë së frangave të vjedhura nga dy shtetasit të arrestuar. Finalizohet me sukses operacioni policor I koduar ndjekja. I vodhën në nënkërcënimin e armës, automjetin luksoz dhe 6.000 franga, një shtetasi me banim në Zvicër, I cili kishte ardhur për pushime në Durrës, por përfundoi në prangat e policisë. Fal reagimit profesional dhe në kohë të shërbimeve të DVP-s Durrës dhe Komisariatit Policisë Durrës, në kuadër të operacionit u kapën dhe u vunë pranga tre shtetas, dy prej tyre me precedent të theksuar kriminal në fushën e krimeve ndaj personit dhe në fushën e vjedhjes së pronës. Gjatë operacionit u bllokua në cilësinë e provës materiale mjeti I vjedhur. Strukturat e drejtorisë vendore të Policisë Durrës në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë Durrës me marrjen e njoftimit në afërsi të një marketi të Shkëmbi Kavajës, Një shtetasi me banim në Zvicër I kishin marrë mjetin në nënkërcënimin e armës dhe ishin larguar me njëherë organizuan punën dhe fal reagimeve të shpejta dhe profesionale në kuadër të operacionit policor të koduar ndjekja, u bë mundur kapja dhe arrestimi I shtetasve. KR 33 vjeç banues në Durrës I dënuar më parë për veprën penale, vjedhja dhe vrasje në rrethana të tjera cilësuese mbetur në tentativë. Pasi në vitin 2013 në qytetin e Vlorës ka tentuar të vras me mjet prerës thik shtetasin SP dhe ka plagosur me thik shtetasin SD. HS 40 vjeç banues në Durrës I dënuar në Itali për veprën penale, vrasja dhe në Shqipëri për veprat penale, vjedhja dhe armbajtja pa leje. Në vazhdim të veprimeve u arrestua dhe shtetasi GD 42 vjeç banues në Durrës. Shtetasi HS dhe KR dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin në lagje numër 13 plazh Durrës në nënkërcënimin e armës I kanë marrë automjetin tip Audi Q5 dhe 6.000 franga zvicerane shtetasit BF 33 vjeç dhe janë larguar me shpejtësi në drejtim të Kavajës ku kanë kërkuar ndihmën e shtetasit GD për t'i ndihmuar që t'i fshinin makinën pasi po I ndiqte policia. Dy shtetasit për t'i shpëtuar policisë kanë braktisur mjetin dhe janë larguar, por janë kapur bashkë me shtetasin GD, pas ndjekjes dhe punës profesionale të kryer nga shërbimet e policisë. Gjatë operacionit, shërbimet e policisë sekuestruan në cilësinë e provës materiale automjetin e shtetasit BF, si dhe popunohet për gjetjen e shumës së frangave të vjedhura nga dy shtetasit arrestuar. Materialet I kaluan prokurorisë rrethit Durrës për veprime të mëtejshme.